Armaldo Klojgjeri ka zbuluar për herë të parë arsyen se përse ka mbetur hatër me Luizin, e se përse nuk flet më me të. Në pushime on top, Armaldo tha se Luizi nuk e ka uruar për ardhen e jetë të vajzës. Si pas ti, dhe ishte mirë që të lieshin pas atër mbetjet dhe të urohi për bekimin që mori, por shtoj edhe se i ka bërë blok fituesit të Big Brother VIP. Do vita marrë njëri teja në pëngeli atje. Otea! Otea! Po që të bëju të eshe, unë nuk e ledzoj do të po që të bëju. Otea! Please! Please! Ata... Baluket e balit moj, mbisy të kanë rënë, si e nga mas malit moj, si hëni pa përë. Manusha që lule, lule që s'këpute, do t'i pëj varë se për gushë, ditën që mu përenu se. Manusha që lule, lule që s'këpute, do t'i pëj varë se për gushë, ditën që mu përenu se. Do isha shumë i gëzuar nëse Luizi do më uronte të për ardhin e vajzës time në jetë. Është tërheqje vëmendje. Në gëzime dhe në hidhërime të paktën duhet të mos kemi hatërmbetje. Unë prisi një mesazh nga ai, pavarësisht blogut që i kam bërë në Instagram, tha Armaldo. Kujtojmë se Armaldo dhe Luizi patën një hatërmbetje gjatë Big Brother, pasi ky i fundit e eliminoi duke e futur në kurth.